bashkët e nemuna në tropoj ofrojnë magjinë e natyrës dhe qetësim për frymëzim të shpirtit. Fëshfërimat e pemave të lidhura me bisedat e ujit me gurët që i zonë rrugën në lumenjtë e zhdërbjellët lidhen mrekullisht mes lartësive të gjelbërta. Peisazhet e mrekullueshme natyrore nuk janë prekur ende nga betoni i njerëzit, edhe pse shumë turist shkelin me kuriozitet mbi lëndinat apo me spyjeve të dendur. Notat në pentagramin e shkruar prej natyrës janë bërë frymëzim për krijim të ri ndër shekuj të rapsodëve dhe jo vetëm. Përmes udhëtimit ndërbjeshk, zbulon jo vetëm mrekullitë e këtij vendi, por edhe traditat e njerëzve që janë burosur ndër ta, a thuaj se nuk kanë ndryshuar prej krijimit. Frymëzimin që kanë gjetur banorët, kërkojnë ta kenë të tyre edhe shkrimtar të kësaj kohe. Unë dal vazhdimisht, sot dole mbjeshtet e rups, një bjesh shumë interesante për nga relievi, për nga pasuria bimore, për nga historia e saj, dhe besoj se çdo kush që del të bjesh ka se çfarë të marë emocione të ndryshme, ti kristalizoj ato në shënimet e veta dhe ma vonë ti shndroj edhe në vepra. Unë si krijues besoj që marë motive të shëndosha, të plota për krijimet e mia, po gjithsesi edhe për të dalë tek ajo që e atëmi atër, por sigurisht që është ekoturizmi, turizmi malor, bjeshkët pasurit e këture bjeshve që janë kërësisht bimë medicinale, me cilat sigurisht që një pjesë e madhe banorët të por sigurisht në vetjesin. Tropoja është këthyër një destinacion i shkëlqyër për shumë turist dhe aventurier që dëshirojnë të eksplorojnë natyren, ashtu si që ka bërë dora e Zotit. Vendasit ruajnë me kujdes zakonet dhe traditat duke mbajtur të paprekur identitetin e tyre. Tropoja ka qenë dhe mbetet perla turistike e Alpeve Shqiptare, me qindra udhëtar shkojnë drejt Luginës Valbonës në çdo stin të vitit për të relaksuar. Vinë pe të nashtetët, balkonit dhe të boqët, Amerikëse, unë habitën, edhe kanë përshtypjen shumë të mirë për bjeshtë tona. Se jënë konë pe Zizë, jënë konë pe Lëndërë, si jënë të njohë në botë dreshtë, si jënë të bukra. Po thonë, këto vene jënë të pa zbulu me qarë bukurje kanë. Këtë më mundo sëtë, mundë me i mojë, kjo në mirë edhe për shnetë, edhe për gjithka. Ndërkohë në odat bujare, por edhe në restorantet e zonës, vizitorët mund të gjejnë ushqim tradicional, i cili është i bazuar në prodhimet blektorale, kryesisht mishi dhe bylmeti. Një gjë të tillë e konfirmon edhe dashnor Elezi, i cili merret prej 25 vitesh me blektori dhe e di që restorantet aty shërbejnë gjithçka bio. Jemi dy blektar kemi ngjet, nëse duhen me këra blektaris, kom 130 kuk dele. Bashkë në shtjera bojnë një 250 cilpa. Shtjera të fillojmë tani me shqit, në ka dalë mirë Valbona, se po i shesim atje. Se vitet e parë du të rishim me rukëtu e lartë, në gjaku, në shkodër e me shqit, ku se sot me Valbonën ka e cifje dhe interesi jo në blektarë. Kemi bojnë djathën, përdojnë djathë dhe gjallë. Djathën e kemë kem klientët tonë si jëshesim që përvjeqëm, se kom 25 vite që merë me delet dhe mundohem gjithë njëmja plecu këtë në njëzë, adi
qasën ose sa kërkojnë për... Tropojanët thonë se bukuria e këtij vendi i Magjepsës duhet që të shfrytëzohet duke bërë më shumë investime kryesisht në infrastrukturë. Tashmë, s'po flasim rrafshën thjesht lokal të epojës, po vetë Shqipëria konsiderohet aktualisht një zbulim i Evropës edhe më tej, për shkak të natyrës mrekullueshme, për shkak të klimës, për shkak të biodiversitetit. Sigurisht që të epoja është e bekuar që i ka këtë vjeshk, e konsiderohet shpesh si Zvica e vogël, por sigurisht që nëse e ka asoj me Zvicën, infrastruktura mbetet mrapa, kështu që rruga është një domosdoshmëri. Zyna, se me mjetë të vjeshk pa blektori nuk ka, e kuj barë, si s'ka barë matë një për qumësin, për qumësin, për mishin, për gjithë shka, bilmetin, barë i maj një si veç në zeqë shkelin këta. Në qofë se ka punë mrekulli, ka këtu në vjeshkët tona, por fatkesisht këto nuk përshfizohen si duhen për munges të infrastrukturës, si që është rruga, i luti shtetin, individ, kërdo që t'jof, të bojnë diçka, sepse vetëm rruga është aje pëngesa kërësore që nuk përlen me zhvillu asë turizmin, asë fshatarët nuk përlen me punue si duhet. Për këta është urë dhe numri i blektorisë që duhet ishte me mira këto jëmë me qindra, prandaj, kjo munges e infrastrukturës cilë dhe këta pasurja që pëthom. Në të gjitha rastet, Tropoja mbetet një parajs dhe një destinacion i magjishëm për të gjitha ta që dëshirojnë të eksplorojnë një pjesë autentike të vëndit tonë.